Besoj që neve të gjithëve na intereson shumë futbolli, kur bëhet fjalë sidomos për futbolistët tanë të kombëtarës së Kosovës, bëhet fjalë për Herolind Shalën nga ekipi Vålerenga në Norvegji, ndërkaq edhe mes fushori joni dashur i kombëtarës së Kosovës. Herolind, përshëndetje, mirë se erdha në emisionin e pasdites. Faleminderit, përshëndetje, mirë se u gjeta. Po besoj që po dëgjohemi mirë, apo? Po, unë e mirë po të një. Si po e kalon kohën në karantin? Apo jeni po, shliruar pak a shumë ande ju? Jemi shliru pak ma shumë, ja ka fillu shteti mu qelë ma shumë, shkollat ja kam fillu, edhe futbolja ka njës, ka dalë ka dalë me ja njës, tash ta këshyëm në jave të arshme. Si kalove ti ditët e karantinës që ishin ndoshta ditët më kritike, Herolind? More masa për të mbrojtur gjithsesi edhe sigurisht ekipi ka kërkuar nga ju që të mbroheni maksimalisht. Si ishin ushtrimet e tua? Ke ushtruar individualisht? Normalisht se po, 2-3 javë të pare kemi qenë në karantinë dhe s'kemi mujtë me mustervit bashkë me ekipë, po e ku majtë formen, kështu jashtë fushës, dhe mas 2-3 jave kemi fillu me ekip, po vetëm 5 persona, dhe kemi fillu kështu kadal-kadale, për momentin jemi duke stërvitur, dhe është situata është mirë. Besoj probleme me peshën nuk e pasur, sepse dë gjithë kemi hanga shumë. Pak po, për neve sportista stërvitun pak ma shumë, mujnë më hangë dhe ma shumë. Herolind, do doja që të pyes pak rreth ndeshjes me Maqedoninë e cila tashmë është shtyer, është më mirë apo më keq, si e sheh ti këtë ndeshje? Unë e sheh se është një mund të më koni sen shumë i mirë për neve, një avantazh sepse kemi pas dy lojtarë me lëndime serioze si Arbi Rezeneli dhe Hekuran Kryoziu dhe tash kanë pak më shumë kohë për me hinë formë, për me hinat ritmin që kanë qenë pare lëndimit, edhe kemë mund të më konë një avantaj për neve, edhe kemi edhe disa lojtarë që luajnë, për shembull në Skandinavi, Amone, është Rashane, është Aliti që është në Suedi, të na nuk ka fillu sezona hala, dhe kjo mund edhe me ndyku, sepse jena në formë matë mirë kër grumbullohëm tjetër herë. Herolind, po flitet se kufint nuk do të hapen, do të thotë aeroportet e gjitha këto. Si e me ndonë këtë pjesë? A të ka marrë mali për Kosovën apo jo? Normalisht shumë. E kom planifiku këtë verë ma ardhë në Kosovë, po tash ende nuk e di qysh kom u bo dhe qysh o situata, po shpresoj se situata është veç të përmirësu dhe shpresoj se kufina të qelin edhe vimna grubët qartë në Kosovë. Ju jeni të mirë se ardhur gjithmonë tek ne pa gurbeqarët, si shpo thuti, jemi asgjë, jemi zero. Sa do bëjmë shaka nga njëherë pak, por që jeni domosdosh shumë në Kosovë. Faleminderit shumë. Herolind, do doja për fund që të pyes pak për të ardhmen tënde pas pandemis. Do të ndrosh ekip apo do të qëndrosh aty? Sepse ne gazetarët nga njerë jemi kureshtar pak më tepër se që duhet. Kontrata më përfëndon me tratëni 10 orë, tash halon nuk i di qka do ndodhë, po normalisht shpresoj se do të largona dhe do të qkoj një ekip edhe një ligë matë e mirë. Aja është synimi jem. Herolinde, të dëshirojmë suksese në karjerën tënde dhe shpresojmë që sa më shpejt të mbaroj e gjithë kjo dhe t'ju shohim në Kosovë. Faleminderit shumë, ju përshëndes shumë dhe vetëm shneta mas pari. Faleminderit shumë për lidhjen, fati që me Viber po mundemi me komuniku me juve, sepse kur vini këtu nuk ju gjej mas njëherë. Faleminderit shumë.